Të ndëruar teleshikus, në studio e kemi Sheremet Jasharin, ish ushtar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, por edhe pjestar i AKSH-s, Armatës Kombëtare Shqiptare. Arsye pse ne e kemi thirrur në studio, është se për para disa ditve, me rastin e ceremonisë së vërrimit të heroit kombëtar Isa Buletini në Mitrovicë, ky është rrethuar dhe më vonë është arrestuar nga njësitë speciale të policisë së Kosovës së bashku me një shok të tij dhe profesorin Muhamet Kelmendi. Sheremet, mirë se ke ardhur. Mirë se gjetu. Çka ndodhi atë ditë në Mitrovicë? Ditën e vërimit të eshtrave të generalit Isa Buletinit, unë kom shkuar me kombi për Mitrovicë, edhe e kisha të vendosun që të marë pjesë në vërrem. Mirë po pasi që nuk ishe e ndalune që të shkoj në buletin, na shkum në stadium ku ishen të gjithë përgaditën për ceremoni. Këm himra në stadium, pasi që këm himra në stadium, pas një kohë këm kërkuar nga policia e Kosovës që të recitoj një vjersh të cilën e këm shkruar për generalin Isa Buletinin, shifet edhe vjersha këtu, mune me pa që shkru në vjersh, atër polizet më kanë thonë, jo, nuk bon me lezu këtë vjersh këtu, po do të lezu të kula Isës, basi që të shkojnë buletin. Edhe, jo morë vesh me ta që me lezu atje. Një ndër policet ka qenë civil, më sa, hajtë se nesra keme të po në televizuar me gjithë vjersh, dhe më thonë që plani ka qenë i përgatit me më arrestue. Më basi ati policet, hajtë se nesra shu me gjithë vjersh në televizion. Sa kemi najtë aty, pasi që kemi dollër, ka stadiumi këmë qenë me shokun tim Skender Luqicin dhe Shaban Pytyqin, i cili jetën sa të fushë Kosovë. Kemi dollë nga stadiumi, para fërshis ka 300 metra dollet stadiumit, të shkur rrugës, në ka arë një shokimi që një afu edhe, ku është lutës edhe më vënë, Abdullah Rama, me makinë, në te ishte edhe profesori Muhamet Kelmendi, ku në nalin makinën dhe në pëtën adenimarë për mbuletin. Na dhe kemi hy në mrena në makinë dhe jemi njës rrugës për mbuletin. Në dalje të Mitrovicës, ku është rampa, se ka lë treni, në atë vend në ka blokuar njësia speciale, dhe ka thonë, prej këti momenti, i një të arrestun gjithë edhe me leviz nuk banë. Një polis prej ty në theke, ma jabit dokumentin, që theke më slevizni. Në ishë mbron të shumë, a me allot dokumentet, a më sme leviz. Kurse një polis su të regu, tash nuk mune me akusu krejtë policinë në Kosovës, për një polis në qënë saj polis s'ka ditë më gjinë momentin e arrestimit. Edhe futi armen drejtim të profesorit edhe të vozicit, aty në drejtim tonëve, mirë po, edhe armë vëra për tu dhe më thonë që ishte fisheku në tytë. Edhe profesori i tha, zotni hiqe armën edhe ka në udhëhec që vjen këtu, pëse përpar një udhëhec, ose komandon të policisë në pekerë nuk do dolin për makine këtu. Te dim arsyen e arrestimit. Edhe në të moment e mu një policë më ka hopë derën e makinës edhe më ka qitë jashtë. Masim ka qitë jashtë, mu më ka bo një kontrol, atëherë ka shku një zhurë mes profesorit edhe Abdullah Rames me polist të cilët e kërkojshin komandantin e policis. Pasë që ndollën jashtë, më kanë futur në makinën e policis, mu, Skenderin edhe Shabanin, në kanë dërgun stacionin e policis në Mitrovicë. Ku pasi që më hytë të gjithë mërana në stacionin e policis, në kanë kontrolu më ato metodat e tyne, pritja u ko korekte më rrëna shumë e policisë, shumica policisë edhe në njofshin, bile komandon të policisë, ta falimenderi, shërë, tha se na ke pason që të lashës komi bon pjesën vërruar e mo kur, e s'po na del kur, e sot tha qka deshte, tha shpo halos e kum kalu, tha shtë rohëm, pa jem halos, s'kum kalu pjesën vërruar. Edhe në ato momente, tha ordin është për miu që tonë në Prishtinë, ku e në krimet e rona për terorizm, tha se përqitin për terorizm. A shfar terorizmi kemi bona sot që dashta me lezu një vest
një vjesh për generalin ton, është kë, po më do këtë që këm është një farmontimi, thashtë të sot, kur farfok të s'keni për mëna mbyllë. Mirë, dhe the qëfar terrorizmi, po, ti a ke qenë pjestar i AKSH-s? Po, kom qenë pjestar i AKSH-s. Në cilin vit? Vitin 2001, edhe për pasi që kom qenë pjestar i AKSH-s, jem edhe mbyllën për AKSH-s në vitin 2004. Mirë, do të pyes për atë, po a e ke ditë që AKSH-ja ishte shpallë në atë kohë prej UNMIK-ut edhe prej KFOR-it si organizatë ndalushme edhe terroriste? Po, shumë mirë kom ditë. Po, jenë Armata Kombëtare Shqiptare. Ashtë, ka fillu në 2000-të, 2001-të. Në 2005-të në shpërndarë. Do më thotë që nuk ka posa arsye mas 2005-ës më mshelë mu për Armata Kombëtare Shqiptare. Edhe këta qënë terroriste. Nuk është terrorist. Terrorist që shë dihën jenë sërbet. Së më në më kona Shqiptare terrorist kërë. Kushën? Jënë ata që në vranë, në djegën, ne djegën ku fumat, si në familje time, sot e kam babën të zhdukun, nonën të zhdukun, qikën e vlatë, 11 mujsh kush e vret. Ajo terrorist, terrorist të sërbi. Së mujmë e kullu në terrorist, në qohë se du me mbrojt poplën tam, me Macedoni, du me mbrojt poplën tam, Preshev, e këtë është nevoja në truje shqiptare. Vic, ti e ke fjallën, kër po thu terrorist është sërbi, po fullë për ushtria dhe polici sërbe, ta se po, ku, ha? Po. Se, për polici sërbe... Se fmitë dhe gratë, s'munë me kohë terrorist, të s'në kombi. Kom. Edhe tjetër, në qosë në kumë bo një vepër, a i fmija nuk din. Mirë, do me të pytë diçka, kur të arrestu në ty, si antar të AKSH-s, ka arrestu policia e UNMIK-ut edhe KFOR-i, apo? Po. Qka të gjetën ata? Në momentin arrestimit, vetëm e kanë gjetë një karikator të mitralezit 7 presin 9 mm të cilët e kisha kujtin babajt nga lufta, pasi mu ka vra. Asë gjithë tjetër. Edhe uniforme e uqykës. Edhe atë uniforme kanë këthuja pet, a pet ma kanë morë masanena, e ma kanë këthuj. Tri herë, ma kanë morë, tri herë ma kanë këthuj. Mirë, veç, për shemull, amanet pe i babe, mësë e ke la burgun, se së të kisha vetë, po tash e ke kry burgun. Amanet për i babe mund me bas një qelibar njëre, vish një karikatur të pushtë mitralizit edhe të vetje maragjit pak narë, ma që është të? Shqeqo vish një anajim tonë shqiptare, kemë tradita tona. Për në regullë? Jo, unë ato se kësha, edhe ku më kërku masanena më madhon, me lonë që aty ku ko vjerën, se ka mëritu. Aja, po vish, baba ta kalon amanet, ta kalon kujtim qatë baba karikatur? Baba s'ma kalon amanet se baba është vra, pa i tina ka qenë. A i tina ka qenë? Okay. I tina ka qenë edhe këmërujtë. Mirë, sa vjetë denun? Shë që mu nuk im denu kërgjo, e komajt 3 muje gjysh për Armatën Kombëtare Shqiptare, edhe komajt bërë shtepijak një kohë, kom pas ka 2 herë nditje e mu lejmu stacionin përqorën e Skëndëraj, tonëve dhe të premtëve, i kom kryta na obligimet qysh u durë. Në atë kohë mu kam konfisku pashaporti, edhe mu ka në luqe dalë jashtë Kosove. A u kam prej me AKSH-ja si strukturë, se pa të ndollë diso grupe edhe në komboj intervist me një grupë tani, ka herë dhe thëjshin gjithë kush po lajmëruet AKSH, do po dollin ma shumë natën me emblemat e AKSH-s me plaçkit njerëz në për rrugi. Keni këto lafe besa, ja? Ashtë që, aj që e ka, që ka dasht, me bo bashkim në truje shqiptare, aj nuk e kap masken me pleçkit. Na masken s'pa muje nalin policia sët, asu në mikës ka mujtë me nalë, asu leksa s'kërkosh. S'mundit me nalë të personat cilët dojnë me dalë me bo sanet kësia, veprat kësia. Se përket antarëve të frontit për bashkimin kom të ashtë shqiptare, asë një nuk bëksa gjona, asë kam bo kur. Asë mundin me bo, sa i vëka dhe ta ligji. Mirë, ta e kam pytjen ti me të fundit. A mendon që policia jonë kanë pos atë ditë në vërrimin e isa buletinit një urdhër të gabushëm në raport me juve, apo javë ka bu dikush qëllimisht? Shqe që, ata në qovë se mu ba mërmenja që këtu ka qenë përgadit e me në arrestu, mësë më nalon eve me shku nalt, se kam pos frikë, mësë më ndohet diqka. A që kjo ka mujtë me ndohet. A ke po diska me shkremte, ju kanë të regu pastaj që kanë posë urdhër me shkremte? Jo, kur farur një s'ka posë. Se kur nga kanë nalë, edhe kur
i kum dhonë deklaratat shënime në stacionin e policisë në Prishtinë. Faleminderit, ka qenë shumë korrekt policia. Pritje, më të mirë s'ka qysh. Bëllu thash na për një policë që na ka bërë probleme, nuk mujmë i akuzu tonë. E kum lyp një fletë thash po duam një dokument me pas që erdha sot e thash që deklarat që të me e ditë. Po ti në marrë një punë si e kërkuam, thaj pëse më të allonë. Thash po duam e ditë që më konstacion për çka im ka. Tonë kemi dhonë nga një deklarat, dëshmi gjatë ditës. Ka qenë dëshmi gjatë ditës ku kom qenë ditën. Pëse të lëqim i ka. Dhe më thonë një pas kanë arrestua ditë veç puna më ju pengu mësë me dalë në veritë Mitrovicës. Ka qenë vetëm pengimi mësë me dalë pjesën veritë Mitrovicës. Stacioni policor i Mitrovicës, tha ti e di që ki ndalu në pjesën veritë Mitrovicës. Tha shumë kur farë vendimin shpin, nuk kom as pi policis, as pi gjyqi që kom ndalu në pjesën veritë Mitrovicës. Por në qëse, është shit pjesën veritë Mitrovicës, edhe nuk është mo pjesën Kosovës, atëherën në mamojt dalës, mamojt i rrinë shmi temë. Se ketë kam drejt, veni jun, a i po ko Serbi drejt marrë për Beograd me banu pjesën veriore të Mitrovicës, e me formu gardat e Car Lazarit, e me najsulmu ushtarë tënë, e popullatën tënë, nësë po kem drejt me donë pjesën veriore, si qytetarë, mi la durë një iber, o sytë me i pastru një, me ujtët me i pa shotat ka lëdrujnë. Falimderit shumë. Falimderit e pijuve, ftesë.